Të nderuar shikues dhe dëgjues, përshëndetje, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mirë se takohemi edhe këtë të njëjtë në emisionin tonë të drejtë për drejtë Oqeani i Diturisë. Emision ky i cili vihet tek ju çdo të duke filluar nga ora 17. Emision në cilin keni mundësinë të parashtroni pyetje e përgjigje të merrni në pjesën e dytë si zakonisht, ndërkaq në pjesën e parë si çdo herë tjetër trajtojmë tema të ndryshme për ju, pra për të plotësuar informacionet tuaj e sigurisht që çdo herë janë në dobi tuajën. Edhe si çdo javë tjetër, edhe tani kemi një temë interesante dhe të nevojshme për të rahur, pra kemi temën zinaja. Edhe për këtë temë do të bashkëbisedojmë më së miri, do të trajtojmë pra me hoxhën e nderuar që për këtë javë kemi hoxh Alaudin Abazin, cilit edhe i dëshiroj mirëseardhje. Hoxh, mirëse edhe në emision. Mirëse gjej. Ndërkaq dashur me pyetjet mund të shkruani qysh tani dhe përgjigjet do të merrni në pjesën e dytë, linjat e kontaktit i gjeni poshtë ekranit her pas here, po ashtu edhe në rrjetet sociale. Atëherë hoqë kthehemi tek tema zinaja. Bota po vulon her pas here, një gjë e tillë është duke konsideruar normale. Mund na thoni në Islam pse është ndaluar zinaja? Fatkeqësisht ashtu si e thoni, tash në shumë kultura dhe në shumë shoqëri, sikurse po trajtohet si diçka e thjeshtë dhe normale, megjithse nëse bëjmë një hulimtim pak ma të thuktë, edhe në aspektet jo vetëm në Islam, po edhe tek fe tjera, nuk ka asnjë fe që e lejon apo e legjitimon zinon në aspektin ashtu siç perceptohet apo kuptohet tek njerëzit që një femër apo një mashkull me pas raporte intime pa ndonjë kriter ose rregull. Megjithatë, edhe pse kjo kështu është pothuajse në të gjitha fetë, megjithatë rrethanat edhe jetën në cilën jetojmë tash, do thotë koha në cilën jetojmë, ka bërë që fatkeqësisht në shumë shoqëri dhe kultura të trajtohet si diçka deri diku normale ajo. Po në Islam konsiderohet një nga gjunahet dhe është ndaluar, madje ndaluar rreptësisht. E arsyeja pse është kjo kështu qëndron në faktin se Allah i madhreshëm në Kur'anin famlar kur na flet neve njerëzve në përgjithësi thot wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, dhe ne nga çdo gjë krijum në palë, do thot në çifte, kështu që ju të rikujtoheni. Komentatorët e Kur'anit kur flasin në lidhje me këtë thënie të Allahut të madhreshëm se çdo gjë kemi krijuar në çifte, tregon se është për qëllim që krijimin, Allahu xhalla ala në krijimin e tij çdo gjë ka bë me pas të palën, me pas diçka që e plotson tjetrën, sikurse që mashkulli e femra, dita, nata, i ftohti, i nxehti, pra me pas diçka që është ajo ana pala tjetër që e plotson njëra tjetrën. Edhe tek njerëzit është mashkulli edhe femra, po jo vetëm tek njerëzit, edhe tek krijesat në përgjithësi, edhe shtazët, madje edhe te bimt kemi mashkullor dhe femror. Dhe kjo është do thot një realitet, edhe Allah xhalla ala andaj edhe e përmend se kështu i ka krijuar gjërat, vetëm Allah xhalla ala është fardus samed, është i vetëm, nuk ka nevojë për palën tjetër apo diçka tjetër, është i vetëm i panevojshëm për të tjerët, ata të tjerët kanë nevojë për të. Pra është tek. E tash në këtë kontekst, Allah xhalla ala përderisa nuk kemi kritere se si bëhet bashkimi në mes të krijesave tjera, po them të kafshët ose krijesat në përgjithësi, ka qenë urësia Allah xhalla ala që tek njeriu ky bashkim në mes një mashkull dhe një femre, një çifti, të bëhet me kritere dhe me rregulla, jo ashtu sikurse që bëhet te krijesa tjera, po të jetë me kritere dhe rregulla. Cilat janë ato kritere dhe rregulla, apo cili është ai kriteri apo rregulli, është martesa. Martesa, kurorëzimi, akti i kurorëzimit që i paraprin fejesa, dhe kjo është do thot ajo çështja që duhet me pas parasysh. Andaj ne duhet ta kemi parasysh se vërtet Islami nuk e mohon ose nuk e trajton si diçka jo të mirë aspektin instinktin që e ka njeriu, instinktin seksual, po them kushtimisht, është diçka që njeri është krijuar me të. Edhe andaj edhe Islami ka ndalu murgrin, që njeriu të vendos mos martohet kurrë. Pra konsiderohet prej gjërave që nuk lejohet besimtari të thotë që unë nuk do të martohem kurrë, për arsye se është
largim nga tradita dhe rruga e njerëzve dhe pejgamberëve në përgjithësi. Por edhe ky instinkt duhet kanalizohet që të bëhet me anë të martesës legjitime që ka kriter dhe është diçka e shenjtë, bëhet do thotë proklamimi, siç kanë thonë këtu një herë tek ne, qitet pushk është për qëllim, bëhet e madhe që tregohet që filani është burr i filanës edhe filani është grua i filanit, dhe në këtë aspekt dihet edhe me këto kritera, prandaj edhe legjitimohet, lejohet edhe raporti dhe kontakti në mes tyre. Përndryshe, forma tjera të lidhjeve, cilat mund me i bë njerëzit, nëse janë jashtë këtij kriterit të martesës, atëherë në Islam konsiderohet e ndaluar. Po, pse është ndaluar? Kemi argumente tjera racionale të themi? Në përgjithësi duhet me e pas parasysh njeriu, besimtari në rand të parë, që çdo ndalesë në Islam ose edhe çdo urdhër nuk është synimi objektiv i asaj ndalese me e ngarku njeriu ose me mja vështërsu jetën njeriu, asesi. Me një fjalë, kur Islami e ndalon alkoolin, nuk është synimi me e cenu mja cenu një kënaqësi që e ka në dispozicion, po e them kushtimisht. Jo, asesi. Islami ka ndalu alkoolin për shkak se njeriu kur të konsumon atë, vjen dhe të dehja, edhe e humb arsyen, e humb logjikën. Sa raste kemi njerëzve që kanë bërë veprime, ndoshta edhe të vrasja e veprime të kësaj natyre, rezultate ka humb vetdije, nuk ka qenë i vetdijshëm, edhe me pyet thot nuk di, për shkak njeriu e humb atë begatin më të madhe që ja ka dhënë Allahu xhalla wala, mendjen, logjikën, arsyen me cilën i logjikon edhe i gjykon gjërat, nëse e konsumon alkoolin faktikisht e humb atë. Prandaj edhe Islami ka ndaluar Islami mishin e derrit, për shkak se është nejis, është rizq, do thotë është ndysirë, nuk është e shëndetshme për organizmin. Po në anën tjetër kemi me dhjetra, mos të me qindra pije, lloje të pijeve, lëngjev, që njeriu mundet mi konsumu edhe me e shujt atë kënaqësinë e tij, do thotë me pije, ose edhe me ushqime, me lloje të mishrave. Pra ndalesat nuk janë aty për ta ngarku besimtarin, po janë për t'ja drejtu edhe për t'ja lehtësu ati jetën në këtë dynja. Pra janë për shkak se janë të dëmshme, atëherë kanë marrë këto ndalesa. Po të zinaja për shkak se nuk është privimi kënaqësive, nëse ka benefite ta zëm nga mjekët, nga sociologët ose ku të tjerë. Shumë, domethënë një qasje shumë racionale, si faktikisht kjo është ajo qasja e kohës liberalizmit, me thonë kushtimisht, që njerëzit milan të lirë, përderisa e bën me dëshirë, është i vetëdijshëm, ka arsyen, atëherë pse të kufizohet? Dhe çka është e rëndësishme tek ata, bëhet me dëshirë të ndërsjell, atëherë pse ti kufizojnë? Kjo është ajo qasja që e bëjnë faktikisht në kohën bashkore ajo filozofia e liberalizmit, që njerëzit t'i lajmë të lirë edhe mos t'i kufizojnë. Themi arsyeja e ndalesës janë disa dhjetra, mos edhe më shumë arsye që shkaqe pse Islami ka ndalu pra zinon ose raportet intime jashtë lidhshme, jashtë martesore, për arsye se po i përmendëm disa. E para ka të bëjë me natyrshmërinë e njeriut. Se si njeri ka xhelozi. E kam fjalën njeri që është në natyrën e pastër. E ka atë natyrën e vet, e ka atë xhelozin dhe nuk ka dëshirë dhe nuk lejon që të shkelet kjo, po them kushtimisht, privatësi edhe ajo që është e tij me e nda me gjithkënd. Prandaj edhe kjo është ajo kur bëhet ajo martesa, faktikisht dihet që filania është vetëm për filanin, edhe kundërta. Dhe kështu realizohet ajo duke e rujt edhe natyrshmërinë e njeriu që hisën ka atë edhe xhelozia, që është pjesë e karakterit të njeriu, që jo e tëra është e dëmshme. Faktikisht është, do thot, një intuit apo një instinkt që njeriu jeton me të. Pastaj arsye tjetër është edhe ka të bëjë me ruajtjen e nderit të familjes dhe të prejardhjes. Ne vedim tash, nëse po të lejoheshin marrëdhëniet e jashtëligjshme, atëherë do të përziheshin edhe pasardhësit, njeriu ndoshta do të rriste fëmijë, dhe ashtu siç po ndodh, sa raste kemi,
faktikisht ndoshta 10 vjet, 20 vjet i bën edhe e merr vesh që fëmia që deri dje nuk ka qenë fëmia e tij, ka qenë fëmijë që e ka bë gruaja me anë të ndonjë raporti të jashtëligjshëm gjatë martesës. Dhe vjen deri tek ajo situata edhe rrethana kur të kupton një realitet të tillë. Islami ka ndaluar që të ruhet kjo të ruhet prej ardha, në njëjtin kohë edhe ai raporti edhe natyra e familjes, që pjesëtarët e familjes të jenë të një gjaku, të jenë do thotë të një babe, të një nane dhe mos të ketë përzimje për arsye se trungu i shoqërisë është familja e pastër. Dhe jo me këto përzimje edhe që krijojnë pastaj armiqësi, krijojnë rrethana që e shpin familjen në shkatërrim dhe në dekadencë. Tjetër është edhe ka të bëjë edhe me nderin e femrës. Në vetvete ndalimi i marrëdhënieve jashtëligjshme kontribon në masë të madhe që të ruhet edhe personaliteti i femrës. Ne sa raste kemi që edhe ndoshta disa prej organizatave feministe e ngrisin si shqetësim që edhe në reklama, edhe në situata të ndryshme keq përdoret trupi i femrës për të duke u ekspozu ajo për të joshur njerëzit, ndoshta të blejnë produkte që nuk kanë bëjnë fare me të. Vetëm del një femër e bukur të josh njerëzit dhe kjo është thot një lloj keq trajtimi modern i trupit të femrës edhe personalitetit të femrës për të joshur njerëzit për të realizuar në shitje më të shumta e kështu me radhë. Unë këtë e përmenda vetëm si shembull, po kemi shembuj të ndrysh, pastaj edhe neve e dim se sa janë viktimat dhunës edhe të prostitucionit femra që detyrohen të bëjnë si rezultat i qasjes dhe rezultat i zinas që është i përhapur në shoqëri të ndryshme. Këto janë vetëm disa nga arsyet logjike të cilat tregojnë se vërtet ky kufizim është i nevojshëm, madje është i domosdoshëm nëse dojmë e rujt një shoqëri në frymën e pastër dhe ta ruajmë një familje dhe nga shuarja edhe nga problemet me të cilat ballafaqohet posaçërisht bota perëndimore në shekullin e fundit posaçërisht. Po, hoq kur po themi zinaja është ndaluar, të njëjtën gjë themi edhe për një shikim pa dashje ose me dashje. Janë të një kategorie, si mund të jenë të dyja vetëm të ndaluara? Tash parimisht është ajo që është ndaluar është amoraliteti, faktikisht raporti intim i jashtëligjshëm, kjo është ndaluar. Tash në Islam ndalohen edhe disa do ta marr një shembull shumë thjesht për të kuptuar se kjo është ndalohet mbajtja e armës tek individi. Për çfarë arsye? Jo pse arma në vetvete është diçka e keqe në kontekst, për arsye se ajo mund të shfrytëzohet edhe në dobi për në vetmbrojtje kështu. Po ndalesa është për shkak se mund të shpije deri te vrasja. Prandaj ndalohen edhe disa rrethana ose disa situata për mos me e shpi njeriu deri tek ajo ndalesa harami i madh që është të thotë vrasja e tjetrit. Prandaj edhe në aspektin e zinas ndalohen disa veprime ose kufizohen disa veprime që njeriu mos vjen deri tek situata rrethana e zinas. Prandaj ndalohet edhe shikimi, ndalohet edhe prekja, ndalohen domthon këto gjëra për shkak se këto janë dheria, domthon arsye që e shpin njeriu deri tek gjunahi i madh tek zinaja. Prandaj edhe Allah xhala ala kur flet për ndalesën e zinas thot wala taqrabu zina, mos ju afroni zinas. Pra nuk ka thonë mos bëni, mos ju afroni në kontekstin se mos esni edhe rrugëve, edhe mos i bëni veprime që mund me ju fut edhe me ju shkaktu do thot veprimin e këtij gjinohi, që nuk kupton edhe ndaja nëpër ndaja, të cilat mund njeriu të joshet ose shikimi ose prekja ose e kështu me radhë, këto ndalohen për shkak se janë arsye edhe janë do thot shkaqe që e shpin njeriu me ra në këtë gjunah të madh. Por nuk është e njëjtë sikur shikimi edhe sikur zinaja, po faktikisht në përgjithësi në Islam haramet nuk janë të gjitha në një kategori. Janë disa që janë harame të mëdha, disa janë harame më të vogla. Mirë po nëse
analizojmë zinan, amoralitetin si haram, çfarë kategorie bën, thot Imam Ahmed ibn Hanbeli, një nga dietarët e shquar islam, thot nuk e di që ka ndonjë haram më të madh për njeriu mas shirkut se sa zinaja. Pra e te i kalon edhe pirin e alkoholit, madje disa kanë thonë edhe bigjozin e kështu me radhë, që jo se këto janë më pak të dëmshme, jo që janë më pak, këto janë prej harameve të mëdha, po për të treguar se sa e rand edhe sa e keqe është ky veprim për besimtarin. Po, hoq, cilat janë shkaqet që shtyn drejt zinas apo imoralitetit? Po, shkaqet janë të ndryshme, na i përmenëm tërthorazi, nëse dojmë me analizu ma mirë ato themi se vërtet besimtari fillimisht kur don me u largu prej këtij gjunahe, atëherë duhet fillimisht me e kuptu dëmin e kësaj. Që i thuhet në gjuhën e përdorur sot sensibilizimi i njerit në kuptimin që me e vetdisu atë se kjo punë nuk është e hajrit. Fatkeqësisht në kohën bashkëkohore kemi një sensibilizim për të kundërtën. Domthonë një lloj qasje që njerëzit me e trajtu zinon si diçka shumë normale, si diçka shumë e lehtë, si diçka shumë e thjeshtë. Për këtë shkak, kjo është do të thotë arsyeja që edhe ndoshta shumë prej njerëzve, fatkeqësisht edhe prej muslimanëve, ndoshta edhe prej atyre që falin namaz, në çështjen e zinas edhe raportit intim, e shohim që nuk e ka do thot atë ndërgjegjen e nivelit që kur të flitet rreth kësaj, ose kur që ta orrej, ose mos jetë çështje diskutabile, ose çështje që mundet me ujosh ai, po fatkeqësisht kemi shumë edhe, ose disa nga ata që edhe binë në këtë, duke mos qenë i vetëdijshëm peshën e rëndë që e ka ky gjuna. Prandaj shkaku më i madh që unë mendoj që në rrethanat e kohës bashkëkohore që kanë ndiku është kjo, mos vetëdijsimi i posaçërisht i besimtarëve për dëmin edhe peshën e këtij mëkati që e ka tek Allahu xhalla ala në përgjithësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëgjoni thot një hadith, thot la yazni az-zani, nuk ndodh thot me bë zinaqari e që imani me qenë me të. Faktikisht nuk është besimtar në ato momente ai kur është duke e kry atë veprim të shëmtuar. Madje në disa hadithe përshkruhet thot i del imani dhe i rrin mbi kokë sikur hija. Nuk shndron me të, për arsye se çaq e shëmtuar dhe çaq e keqe është ky veprim për besimtarin, që nuk rrin imani i tij me të gjatë kryerjes së këtij akti të shëmtuar. Po tërheqim një paralele këtu ndoshta jashtë pak temës. Nëse në ato momente hoq një person vdes tazëm, është gjendje kritike. Po është gjendje kritike, dhe madje kemi citate që aludojnë që është të thotë, si thuhet në gjuhën e popullit, në tetik. A do të falet prej Allahu xhalla ala apo do të shkojnë atë fund, do thotë si pa iman, do thotë në kontekstin që ka qenë i ngritur imani prej tij. Ka kësi trajtime për arsye se është çaq e shëmtuar kjo punë. Prandaj është e rëndësishme për besimtarët me lexu edhe ato citate në Kur'anin famlar, në disa vende Allahu xhalla ala flet për to, edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sikurse kjo, edhe hadithe tjera të shumta tregojnë se sa e shëmtuar, se sa e keqe, se sa më falni në shprehje, flisht, do thotë, e flisht është kjo punë për me e vepru besimtari. E fatkeqësisht shumë njerëz nuk e kanë, edhe besimtarë nuk e kanë vetëdijsu veten e tyre, andaj edhe joshen edhe binë në këtë gjuna. Besimtari ka nevojë të vetëdijsohet, edhe të lexoj, edhe të dëgjoj, edhe të pyes, sikur që është ai rasti që ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një djalosh i ri, edhe i ka thonë, o i dërguami i Zotit, ka thonë, unë po e pranoj Islamin edhe gjitha mirë, po një sen e kam
mund lejama këtë edhe jemi dakord. Cili është ai sen? Ka thonë lejama zinon. Sahabët që kanë qenë prezent aty e kanë di veten shumë nënçmuese kjo kërkesë. Edhe kanë filluar me çortu edhe me fol keq në kontekstin se a je vëdishëm çka je duke kërkuti. Megjithatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë heshni, thotë afrohu edhe e shtin mu afru edhe fillon mi fol logjikisht. Thotë këtë punën që po e përmenti këtë zinon, a ki qef nana jote me ba këtë? A i thotë jo, asesi. Thotë nuk kanë qef edhe të tjertë për nanat e tyre. A ki qef motra jote me ba këtë? Thotë jo, asesi. Thotë nuk kanë qef as të tjerët me motrat e tyre me ndodhë kjo. A ki qef vajza jote me ba këtë? E kështu me radhë, atëhere thotë tregojnë sahabët e përshkruajnë këtë njeri, këtë djalësh, thotë pas kësaj kur nuk kemi bërë ndonjë vërejtje te ky njeri në lidhje me këtë çështje. Pra është bind. Prandaj është e rëndësishme për besimtarin me e bind veten e tij, jo me thonë është haram, po pse është haram? Për çfarë arsye? A është në dobinë teme, a është vetëm kufizim? Me e kuptu këtë, edhe me e ditë se kjo është në dobinë tane. Edhe çka është më e mira, Allahu xhalla ala, pra që thash pak më herët, nuk i ka mohu instinktin që e ka njeriu, instinktin seksual, atë nevojën. Edhe ta ka leju me gjanat halal martohu, edhe e ki të lejum, edhe femra, edhe mashkulli, edhe mundet me e gjetat prehjen, edhe me e stabilizu veten e tij. Pra nuk është një kufizim që s'ki alternativ. Pra është një kufizim që po të run prej sherrit dhe po ta lejon formën e lejume. Sikurse me thonë kushtimisht, nëse marrim një shembull shumë thjesht ilustrativ, nëse një njeri është duke kaluar dhe është i jetur, do të me pi një lang në shitore, e din që s'ka mundësi me marrë dhe me pi atë, për arsye se marrja është vjedhje, po nëse bën pagesën, e merrat edhe pin edhe shunti etjen tonë. Valla s'ki mundësi, s'ki para, mundesh me kërku prej tij, apo kupton? Mundesh format legjitime i ki në dispozicion. Mos shkon atë që Allah xhallahu ala ta ka ndalu. Andaj edhe tek zinaja i ki format legjitime që Allah xhallahu ala ta ka bë ty halal, edhe shfrytzoja atë mos ju afro asaj forme që Allah xhallahu ala ta ka ndalu, edhe ta ka tërheq vërejtjen dhe të ka kallëzuar se është prej gjërave shumë të rrezikshme. Thot innehu fahisha, do thot e ka quajtur, do thot gjë e shëmtuar, wasa sabila dhe rrugë shumë e keqe, shumë shpinë do thot në rrugën më të keqe që sipas komentatorëve Kuranit për botën tjetër është për qëllim që të shpinë në zjarr të xhenemit. Pra kjo është ajo shkaku më i rëndësishëm që duhet me pas parasysh, pra mosvetëdijsimi i njerëzve e posaçërisht edhe i besimtarëve në rrethonën në cilën jetojnë, edhe thjeshtësinë që na kanë ekspozuar të tjerët është bashkë me e konsideruar si diçka shumë thjesht, ose s'është mirë marrë turp çikas, jo diçka tjetër që faktikisht është prej gjunaheve më të mëdha që çush thash edhe pak më herët e ka përmendur edhe Imam Ahmeti, nuk ka gjunah më të madh se sa zinaja pas shirkut. Pastaj shkak tjetër që mundem ta përmendim, po i përmendni ato që janë pak më aktuale edhe që faktikisht po i përjetojmë, është edhe ajo që ka ndaluar pejgamberi Allahu i Madhërisht, është gaddul basar, do thotë ulja e shikimit. E shpin njeriu tek gjunaj. Nëse njeriu nuk e kufizon veten e tij, nuk e ndalon veten e tij, po faktikisht ja lejon vetes me pa gjëra që e joshin atë, atëherë kjo ndikon që me e thjeshtësu këtë punë edhe me ranë këtë gjunaj. Për arsye se është moment ajo, bjen njeriu, e humb vetdijen e vet, domthonë vetdijsimin e vet, edhe bjen në atë gjunah, edhe pastaj mundet me e kuptu shëmtinë e gjunahit që e ka bë, po mundet me qenë e vonshme për të shpëtuar. Prandaj e nevojshme është ajo që ka thonë edhe Allahu i Madhërisht kur i drejtohet besimtarëve, thotë le të ulin shikimet e tyre. Për arsye se ulja e shikimit ndikon që njeri me rujt veten e tij nga në ramje në këtë gjuna. E posaçërisht në kohën bashkëkohore, që ndoshta edhe për këtë temë është nevojshme me fol pak më gjatë e me sqaru, është kjo çfarë e kemi tash në dispozicion, interneti,
fatkeqësisht mënyrat e qasjes janë shumë të lehta për çdo person, mjafton me pas në dispozicion një telefon ose çfarë do mjeti dhe automatikisht e ki dritaren hapur për të parë lloje të ndryshme të joshjeve që e ndikojnë pastaj besimtari me ra në këto gjunahe. Prandaj besimtari duhet me e vedisu veten e tij edhe me unis gjithmonë nga ajo mekanizmi që e përmena pak më herët që e ka përmend Allah xhelala wala taqrabu, mos ju afro. Pra mos e shti veten tane në ato sebepe, në ato rrugë që mund ty me të shpi edhe me ran këtë gjuna. Cilat janë ato rrugë që kjo do thotë format e lehtësuara tash. Do të të kaluar njerëzit edhe nëse ka dashur me pa nuk ka pas mundësi për arsye se njerëzit kanë qenë truajtur edhe ka në një formë ai imuniteti ka qenë nivel për shkak se përhapja e këtyre mundësive kanë qenë të kufizuar. Në kohën bashkëkohore fatkeqësisht mundësitë janë shumë ma evidente në shtëpitë tona, në dhomat tona, tek familjet tona, tek fëmijët tanë. Prandaj besimtari duhet me qenë i vetëdijshëm në këtë edhe me u mundu, me u largu edhe këtyre sebepeve. Posaçërisht do thotë shikimi është i rëndësishëm, kur flas shikimi edhe në rrugë, po shikimi edhe në vetmi, edhe me u mundu zakonisht njerëzit tash nëpër telefon ose në posaçërisht ti përcjellum fëmijët adoleshentë të cilët mundin me u fut në këto ujra të trubullta edhe fatkeqësisht tash edhe po përmendet edhe si fenomen edhe si çështje varësia e shikimit do thotë pornografisë që është bë ves tek disa njerëz nga joshja e tepërt dhe shikimi i tepërt edhe ndikimi i shejtanit këtë që të bëhen të varur nga kjo. Prandaj e rëndësishme është besimtari nëse dojmë me ndalu veten tonë nga rënja në këtë gjuna, atëherë me inal edhe ato rrugë që e shpijen. Qysh ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam el mar'u ala dini khalilihi, njeri është në fen e shokut të tij, dostit të tij, pra nëse dosti yt është prej njerëzve të mirë ose e kundërta nëse shoku yt fol për gjëra të kësaj natyre të zinas, çka ka pa, çka mund me pa, e kështu me radhë ose të shoqërohesh me të dhe shkon në përvendet e dyshimtat që mundet njeriu mu josh, atëherë këto shkaktojnë do thotë që njeriu edhe me ra në këtë zina. Kemi raste që shumë prej njerëzve tregojnë që thotë nuk është që kanë pas të thotë një lloj synimi, po me shoqni. Shumë prej gjunave, jo vetëm zinaja, apo alkooli, bigjozi e kështu me radhë, këto gjunahe arsye e shkak për me ra njerëzit është edhe në shumicën e rasteve është edhe shoqënia dhe mos mbyllja e këtyre dyerve të mundshme që mundet njeriu me e shpite tek ai gjuna. Prandaj njeriu duhet me pas kujdes në këtë edhe me mundu me e ndalu veten e tij, duke i ndalu edhe ato rrugë që mund me i shpi besimtarin në ramje në këtë gjuna. Këto janë vetëm disa nga shkaqet, kemi shkaqe tjera, po ndalemi këto. Po ndalemi edhe tek shkaqet të cilat na shtyn që të ruhemi hoq. Me përmendet që mundësia për të manifestuar një gjë të tilla është goxha e madhe. Është sfidë vete kjo, është sfidë e shtuar. Si të mbrohemi, si të ruhemi? Kjo është do thotë unë e përmenda pak duke folur edhe shkakun e ramjes edhe arsye me vetëdijsimin dhe sensibilizimin e vetes, vazhdimisht me dëgju ligjërata, me shiku, dëgjoni thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë me një hadith, thotë nuk ka shoqëri, nuk ka vend në cilën përhapet zinaja më të madhe, saqë në atë vend të mos lindin smundje të reja, të cilat nuk kanë qenë të njohura më herët. Pra, po e shohim tash në kohët bashkëkohore, kemi, po them, disa lloje të smundjeve seksuale, që ndoshta shumë prej tyre, apo disa prej tyre ende nuk u gjendet shërimi, rezultat është kjo çfarë na ka përshkruar edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si rezultat i përhapjes së këtyre veseve në shoqëritë e ndryshme dhe mos ruajtja nga ky gjuna ka shkaktuar do thotë që të përhapen edhe apo të lindin smundje të ndryshme sikurse smundja e sidës
AIDS-it, që faktikisht ende nuk ka ndonjë ilaç që mundet me e shëru ashtu si duhet, dhe kjo është rezultat i përhapjes së këtij amoraliteti, do thotë në shoqëri të ndryshme, edhe ka shkaktuar edhe këtë dëm. Prandaj besimtari duhet me vedisu veten e tij vazhdimisht duke lexuar ato ajete, hadithe, thanje dhe sqarime që bëjnë hoxhallarët në përgjithësi për dëmin e kësaj. Po gjithashtu edhe përvoja ndikon tek njeriu, posaçi besimtari. Allah xhalla ualla na urdhëron me i shikuar historitë e pejgamberëve të mëhershme, në Kur'anin famullar përshkruan ngjarje të ndryshme, për arsye se njeri do të më marr yrnek, si thuhet në gjuhën e popullit, për tjetrën që ti të përfitosh nga përvoja e tjerëve. Allah xhalla ualla na përmend edhe shembullin e shkatërrimit të popullit të Lutit, që ka pas do të thotë përhapje të amoralitetit ekstrem, me thonë atë aspektin jo vetëm të marrëdhëniet jashtëligjshme, por edhe të marrëdhënieve jo të drejta mes njerëzve në përgjithësi, edhe tregon do thotë shembullin se si Allah xhalla ualla u asolli atyre shkatërimin si rezultat i përhapjes së këtij gjunahi në mesin e tyre. Po edhe ne vetëm përvojën tonë individuale, secili mundet me e pa se tash në shumicën e rasteve zakonisht i përcjellin, po them kushtimisht të vipat që thuhet, e shohim do thotë problemet, natyra probleme me të cilat ballafaqohet është kjo që nuk ka respekt në ndërsjellje në mes të familjes, burrit edhe gruas, dhe kjo shkakton që të kenë raporte të tjera dhe lidhje të tjera, kontakte të tjera me njerëz, edhe kjo ndikon pastaj edhe të prishet familja, vinderit e divorcet e ndryshme, edhe situata rrethana që faktikisht prishet familja, ndahen fëmijët, edukohen do thotë në një ambient jo familjar, apo ambient jo familjar të zakonshëm, po të ndar baba dikon tjetër, nana dikon tjetër, e kështu me radhë. Pra këto përvoja do të më na mësuna me e kuptu se këto, nëse i shohim me e pa se sa e vlefshme është që të ruhemi, ta ruajmë familjen tonë, ta ruajmë veten tonë, gratë tona, fëmijët tanë, do thotë nga këto devijime që mundën me ndodh, për arsye se është në dobinë tonë edhe në dobinë e mbarvajtjes së familjeve tona në përgjithësi. Pastaj gjithashtu duhet besimtari me pas parasysh edhe kontaktin, jo vetëm në aspektin e shiqimit, po edhe kontakti me çiftin, apo kontakti do thotë me gjinin tjetër, në mes do thot meshkujt me femrat, apo femrat me meshkuj, që nuk duhet me qenë pa kurfar kriteri. Domthonë nëse është e nevojshme, mundet të jetë kontakti, po jo kontakti me ndodh me vetmi, do thot me vetmu, për arsye se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ndodhet që dy mashkull dhe femër të vetmohen e shejtani mos jetë i treti. Shejtani mos jetë i treti, për arsye se cyt ndikon tek tjetri, e bën do thotë ves e josh, edhe këto gjitha ndikojnë që njeriu pastaj të mashtrohet edhe të bijë në këtë mëkat. Prandaj duhet të ndalen këto rrugë që mujnë me e shpi muslimanin në përgjithësi. Po hoq, për kë është e dëmshme e zinaja, spaku në aspektin në peshorën e mëkateve, sepse në një farë mënyrë gjinja mashkullore gjeni një lloj komoditeti, se nuk është fort e dëmshme për gjinjë mashkullore dhe më e dëmshme për gjinjë femërore, kështu të ngjashme. Është një qasje interesante kjo që po e përmend, për arsye se nisën nga ajo natyra se mashkulli nuk është ai që dëmtohet, femra është që dëmtohet më shumë, e janë disa logjika që bëhen, gjunahi është gjuna edhe për mashkullin edhe për femrën. Dhe nuk është do thotë ma i vogël tek mashkulli, ma i vogël tek femra. Megjithëse ka disa transmetime jo për mashkullin e femrën, që mundet me qenë një lloj zinaje ma e rëndë se sa një zina tjetër, sikurse që mundet me qenë zinaja e mashkullit martum me atë që është i pamartum, ose edhe femra. Pra jo femër mashkull, po nuk është njëjtë sikur një i ri që bën zina, edhe një i martuar që bën zina. Pra dëmi i këtij dytit është shumë më i madh, edhe gjuna i tij është shumë më i madh, për arsye se është logjike edhe kjo, për shkak se ai ka mundësinë, e ka instiktin dhe e ka jetën seksuale që mundet me realizu, faktikisht prandaj edhe dëmi gjuna i tij është më i madh. Ose është një hadith kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë që
tre grupe apo tre lloj të njerëzve, Allahu xhallahu ala nuk do t'ju fol kurr, as nuk do t'ju shikoj. Kush janë ata kur e kanë vetë pejgamberi sa sa prej tyre ka thonë është shejkhun zani, është i moshuar që bën zina. Për arsye se i riu e ka instinktin më shumë zhvilluar, mundet me ra, jo që për të është legjitime, por nëse këtë e bën pra plaku që e ka përvojën, e ka vetdijen, e ka arsyen më të pjekur, e ka joshjen të kufizuar, jo sikur se ke, edhe e bën këtë veprim, atëherë tek ai gjunaja është edhe më i madh. Pra kësi lloj kategorizimi ka, ama kategorizim se ky mashkull e ka gjinaj më të vogël, kjo femër e ka gjinaj më të madh, nuk kemi në citatet e Kuranit dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Është e dashme për secilin dhe ajo logjika se është do thot logjik e ballafaqimit me njerëz të tjerë, edhe është çështje e nxjerrjes, me thon kushtimisht me më pak dëm kuptimin se çu thash pak më herët, në çdo shoqëri, po edhe tek ne nuk shikohet si diçka normale me pas raporte të jashtëligjshme në mes të një mashkulli dhe një femre, nëse nuk është ai raport gru edhe burr. Po megjithatë ai përhapja edhe mundësitë edhe rrethana në të cilat jetojmë është zbeh kjo, megjithatë pra nuk është diçka që e pranon edhe natyrshmëria e pastër e njeriut. Po, o gjallë është problem, kjo ishte pjesa parë, faleminderit që. Allah është problem edhe juve. Dashur miq, ishim me pjesën e parë të emisionit Oqeani i Diturisë, ne shkaputemi për pak çaste me marketing, për të rikthyer më tej me pyetje dhe përgjigje. Vazhdoni qëndroni me ne. Të dashur miq, u rikthyem në studio për të vazhduar tutje me pjesën e dytë të emisionit, dhe është koha për trajtimin e pyetjeve që ju tashmë i keni dërguar, por që linjat do vazhdojnë të jenë të hapura deri në minutat e fundit. Adresimet tona janë 004 144 586 9903, username i Skype-it Radio Pendimi dhe numri i Viberit +33 45 471 848. Ndërkaq mesazhet mund t'i dërgoni edhe në webfaqen rtvpendimi.com, tek aplikacionet Android, iOS, po ashtu edhe në webfaqen rtvpendimi.com, duke mos harruar edhe rrjetin social në Facebook tek mesazhet private inbox apo edhe tek komentet në live stream. Ndërkaq pyetjet e para vetë se kanë arritur dhe ne shkojmë të parën të shohim se çfarë pyetje kemi. Ndërkaq kemi një telefonat që kuadrojmë paraprakisht edhe alo, përshëndetje. Selam aleikum, po dëgjojmë. Alo, selam aleikum. Nuk e di nëse po na dëgjon, lutem regjin ta shiqojnë një herë se ku është problemi apo telefonuesi apo na dëgjon. Alo, përshëndetje. Po, tani po dëgjojmë? Alo? Po. Aleikum selam. Mirë se erdhët Ju më të... përshëndes juve në... Po, përshëndetje edhe për juve. Po. Po ju ndëgjoj juve s'po ndëgjoni. Përshëndetje, selam aleikum. Aleikum selam, si duket janë duke shkuar fjalët paksa me vonesë, por megjithatë vazhdoni me pyetjen motor. Ju përshëndes juve në studio, e sidomos hoxhën e nderuar për temën e qelluar dhe shumë aktuale në ditët e sotme, në kohët e sotme. Unë kisha një pyetje, e bëj dhikrin e mbrëmjes mbas i qindija. A është mirë apo duhet mbas akşamit me bë? Desha të di, për këtë të më japeni sqarim. Edhe pyetja e dytë është kur hapet goja në namaz, a mundemi me dorën e djathtë ta mbyllim gojen nga shpina e dorës, jo nga shuplaka, po mendoj. E qartë. Me dorën e djathtë. Po. A edhe pyetja ime është edhe a ju ka hapur goja dhe pejgamberve? E qartë, në rregull, faleminderit motor. Ju faleminderit edhe juve, Zoti ju shpërbleft. Në ndërqofshi, natën e mirë, selam. Po, kishim 3 pyetje, fillojmë me të parën. Po, sa i përket dhikrit mëngjesit edhe të mbrëmjes, koha kur duhet apo kur preferohet të lexohen ato lutje, faktikisht fillon mas namazit të ikindis deri në perëndim. Kjo është ajo koha e pëlqyeshme, me thënë kushtimisht. Po nëse për shkak ndonjë rrethane i vonojmë deri edhe mas akşamit nuk prish punë, por koha më e mirë është prej mas ikindis, pak para perëndimit, ajo kohë është më e mirë. Kështu që
kjo si po vepron kjo shikuesja është në rregull. Le të vazhdoj të veproj në të njëjtën formë. Nëse na hapet goja në namaz, është mirë me e mbyll, tash e mbyllum me dorën e djathtë apo të majtë nuk është shumë problematike, e mbyllum me shuplak apo nënën tjetër edhe kjo nuk është shumë problematike. Më rëndësi është me e mbyll, kurse sa i përket pejgamberëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e di që ka ndonjë transmetim që ju ka hap goja apo nuk ju ka hap, Allahu alem. Mirë, tani kemi edhe një telefonat të cilën do inkuadrojmë të shohim se kush na telefonon. Edhe kujt i themi selam aleikum. Po dëgjojmë? Po, selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Mirë se erdhët në rrjetin e Pendimi. Faleminderit, mirë se u gjeta. Unë kam një pyetje. Po, unë e kom regjistru lejën, do të thonë kur e kom regjistru kanë aty pyetja që ato me kanë instruktori femra mashkull, e kom gjetë femër edhe kam fillim femër, po tash një kohë nuk kom mujt me shku, kur veç më thirrja ajo drejtoresha tha që u ardh veç një mashkull, sa ato femrat e kanë shu puna, nuk e di kur. Edhe do të thonë e kom pas një orë me atë instruktorin mashkull, po do të thonë një shumë se di shumë siklet, deshta me thonë për ne është e lejushme, unë jo me mbulume, po prap nuk e di. Vetëm në një mashkull dhe qysh është për neve, qysh me vepru këtë rast, apo me lanë kërejt. Po, e qartë motër, faleminderit shumë, Allahu shpërblet për pyetjen. Allahu shpërblet edhe juve dhe hoxhën. Amin, inshallah. Selam aleikum. Aleikum selam, rahmatullah, natën e mirë. E kemi përmendur edhe ne tash gjatë trajtimit të temës që është ndaluar parimisht vetmia një mashkull dhe një femre pa prezencë e dikujt tjetër. Dhe kjo vetmi është për qëllim vetmim fizik në kontekstin me kon do thotë në një vend që nuk shihen. Disa prej ulemave në kohën bashkëkohore kanë thonë nëse ky vetmim ndodh në makinë, në kerr, dhe kerri udhton brenda qytetit, thonë më lehtë është se sa, nuk është në atë kategorinë që ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se nuk është vetmi komplete, është vetmi në aspekt, nuk është vetmi fizik për arsye se njerëzit e shohin çfarë po veprohet. Po komunikimi është vetmim, domthonë ajo biseda nuk mundet me dëgju të tjerët. Prandaj disa prej ulemave bashkëkohor kur e kanë trajtuar këtë temë kanë thonë që nëse është e nevojshme kjo formë udhëtimi, zakonisht ndodh me taksi, femra ka nevojë me shku dikon tjetër, nuk ka me veti prej mrena qytetit edhe hyp me një makinë dhe aty nuk ndodh vetmimi për shkak se udhëtimi ka me kon brenda qytetit, atëherë e kanë leju për shkak të asaj rrethone. Në kontekstin e instruktorit mashkull, them që kjo le të mundohet ta gjej një zavendësim, edhe nëse ndoshta i bën pak me prit më shumë, ose çka po diu në le të tentoj të hulumtoj mundësit për me qenë instruktorja femër, kësaj i ndihmon edhe të mësohet pak më mirë, për arsye se me femër më lehtë është komunikimi edhe marrja e mësimit. Nëse nuk ka mundësi, unë nuk them se është ndaluar në kontekstin që zbon kurqysh, atëherë mund të vazhdoj, megjithëse me gjetë femër do të ishte më mirë. Allahu alem. Mirë. Shkojmë tutje, kemi pyetje tjera. Thot selam aleikum, a mundet të më tregoj hoxha se si ta paguaj Ramazanin si vjet që nuk ka mundur ta xheroj? Sa kushton çdo ditë dhe deri kur kam afat ta paguaj? Pagesa bëhet zakonisht një shujt në dite, domethënë ushqim, që faktikisht kjo mvaret edhe prej mundësisë edhe rrethanës se si e han ushqimin kë për veti. Për arsye se një shujt mundet me vlet 3 euro, po mundet me qenë 20 euro. Tash varësisht prej mundësisë, po le të merr një mesatare dhe për çdo ditë të pa agjëruar duhet me dhënë, do thotë ushqim ose mishtru ushqim një të varfëri për 30 ditë, do thotë 30 shujta. Nëse ka mundësi, kështu vepron. Pagesa
tash nëse ka institucione, janë disa institucione që bëjnë ushqime për të varfrit, disa kuzhina popullore që ju ofrojnë, mund të bëjë edhe aty pagesën dhe ata ta marrin përsipër ti ushqim të varfrit. Le të hulumtoj, tash kemi në disa qytete me sa di, kemi kuzhina popullore për të varfrit, atyre tua dërgoj dhe ata mund ta menaxhojnë me ushqy të varfrit. Deri kur është afati, sa më shpejt është më mirë, mos me vonu, nëse ka hapësirë atëre, nuk do të ishte mirë të vonohet deri në Ramazanin e ardhshëm. Allahu alem. Mirë, e qartë, shkojmë tutje. Thotë përshëndetje, desha të bëj një pyetje, por ju lutem të vëmë përgjigjeni sa më shpejt, që 2 vite e gjysmë jam e martuar dhe nuk kam kryer ende marrëdhënie intime me burrin shkaku i frikës së madhe. A mund të më sugjeroni diçka? A jam e vetmja me këtë problem apo ka edhe shumë njerëz me këtë lloj problemi? Ju lutem të tregoni se çfarë mund të bëj. E vetmja nuk mund të themi që është, për arsye se ka raste, po nuk janë shumë. Fillimisht u përgjigja me këtë parën që me tregu se kjo rrethon nuk është normale, asesi, po nuk është diçka që nuk ndodh ose nuk ballafaqon me të martuarit në disa raste. Kjo është e para. E dyta, 2 vite gjys është shumë, edhe kjo rrethon duhet ju të reagoni. Tash mundet me qenë frika e femrës, mundet me qenë frika ndërsjellët, mundet me qenë ndonjë arsye tjetër. Prandaj ajo çfarë ju kisha sugjeru unë në këtë rrethon është që automatikisht të komunikoni qoftë me një hoxh që ka pak përvojë në këto rrethona, edhe të ulni dhe të bisedoni pak më konkretisht çka janë arsyet, kur tentoni, ku është ai dështimi që ndodh, a është çështje e sihrit apo është thjesht një fobi që keni kriju paraprakisht dhe pastaj nuk po mundi me e thy, me e lan atë. Janë shumë rrethana që mund ndikojnë, ose ndoshta edhe më e mira do të ishte që të konsultoni me ndonjë psikolog ose psikologe që i ka parasysh këto rrethana, edhe të konsultoni me të, dhe besoj që është domthonë një gjë shumë e thjeshtë, vetëm keni nevojë që të sqaroni problemin dhe të merrni direktiva më konkrete, të cilat nuk mund të bëhen në emisione të këtilla. Wallahu a'lam. Mirë, shkojmë tutje pyetja e radhës, thotë hoxhë nderuar, Allahu ju shpërbleft për këtë temë të qelluar. Deshta të pyes, burri po del, thotë po shkon nëpër kafe, muzika natën, por alhamdulillah tash janë të mbyllura, por kam frikë tash kur të qelen që po shkojnë përsëri. I kanë fëmijët, por dëshirojnë një këshill. Vërtet këto mbrëmjet muzikore ose kafet në cilat kemi muzikë, posaçërisht muzikë gjallë, janë do thotë vende që ndodhin njoshët më së shumti, duke filluar prej alkoolit, bigjozit, pastaj edhe femrat në përgjithësi. Prandaj nuk është mirë asesi një njeri posaçërisht i martuar, një njeri që ka fëmijë dhe ka familje, me i frekuentu këto vende, për arsye se janë shumë vende që mundet njeriu me ra në gjunahe, jo vetëm në zina, po në gjunahe cilat i përmenda pak më herët. Çfarë e kisha këshillu këtë gruan? Unë e kisha këshillu këtë gruan që të ulet me burrin e saj dhe ta diskutoj këtë çështje pak më konkretisht dhe më detajisht, edhe të sqarojnë se vërtet kjo nuk është e mirë dhe të mundohet me të mirë që sa do pak me ndalu në shkuarjen në vende të këtilla. Mirë, shkojmë tutje. Pyetja vjuese thotë, jam një dëgjues së rregullt, së pari desha të ju përshëndes ty dhe hoxhën e nderuar. E kam një pyetje, unë punoj me një hotel. Farzin e drekës muj me fal, ama aty ku falna ka foto me figura të njerëzve. A muj mu fal veç deshta me ditë? Tash vende ku ka foto dhe figura, falja namazit, faktikisht namazi pranohet dhe lejohet, mirë po nëse ka mundësi me gjetë në një vend ku s'ka fotografi, do të ishte më mirë. Nëse absolutisht nuk gjen, atëherë le të falet aty. Nëse ka mundësi me mbulu, le të mbuloj, nëse s'ka mundësi, atëherë le të falet, edhe më mirë është me u fal ashtu se sa me vonu namazin dhe me fal më vonë.
Mirë, kalojmë tutje, pyetja e radhës, thot a lejohet t'u jap para fëmijëve për të nxitur të mësojnë Kur'anin përmendësh? Është një lloj shpërblimi, po lejohet, nëse bëhet në formë menaxhimi të mirë, që një lloj shpërblimi, një lloj nxitje edhe për Kur'an apo edhe për gjëra tjera është mirë dhe është një formë e joshjes që njerëzit të mësojnë sa më shumë Kur'an ose njohuri të ndryshme rreth fesë. Po lejohet. E qartë, kalojmë tutje, thot a i lejohet djalit të flejë me nënën ose motrën e tij nëse ai ka mbërritur moshën e pubertetit? Nëse është një shtrat i madh, lejohet, po ajo çka nuk bën është që mbulesa mos më qenë një. Mbulesa do të më qenë edhe mundësisht edhe jashtë ku më qenë ndar, atëherë nëse binë së bashku edhe këto janë të ndara nuk prish punë. Mirë, shkojmë tutje. Thot si duhet vepruar nëse rrethohemi nga njerëz të cilët përgojojnë? Fillimisht nëse rrethohemi me njerëz të tillë, ta minimizojmë takimin me ta edhe ndajat me ta. Nëse ke mundësi me ndiku pozitivisht, për shembull nëse jemi në një ndaj që zakonisht do bësh shprehime fol edhe me bajt fjalë edhe me bë gibet, atëherë nëse ke mundësi me ndryshu temën, me fol për gjërat më të dobishme, atëherë veprojmë ashtu. Edhe kjo është një lloj ndikimi yt individual për me përmirësu mezhliset në të cilat kryhen harame të ndryshme me i shndruar në mezhliset e hajrit edhe mezhliset të mira. Nëse ka mundësi kjo mirë, nëse s'ka mundësi atëherë mos me qëndru në mezhliset e tilla. Kjo është zgjidhja. E qartë, shkojmë tutje, thot selam aleikum, jam një 30 vjeçare, jetoj në Gjermani, kam filluar me namaz, për mbas një viti që kam fal namaz, jam sprovuar me kancer. Do të thonë nuk kam mujt gjithmonë me fal namazin sepse kam bërë kimioterapi dhe akoma jam me terapi. A është gjuna kur nganjëherë nuk po mundem me i fal 5 kohët e namazit? Çfarë të bëj? Theksoj thotë se unë më herët s'kam fal namaz përpasi që në ëndër më ka ardhur dërguari Allahut Muhammed alayhis salam, më ka thënë falë se namazi është dritë. Thotë ai e din që vërtet për Allahu e di që kam parë këtë ëndër, sepse shumë njerëz nuk besojnë. Ka ditë që unë jam shumë e lodhur me prej terapive e nuk mundem me fal namazin, por më bëhet pikë në zemër, ndina shumë keq kur nuk mundem me u fal, saqë a marr edhe vetit inati. Du me pyet a hyn në gjuna nganjëherë që s'mundem u fal? Fillimisht unë e përgëzoj këtë gruan, për arsye se vërtet nuk është punë e vogël me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ëndër, dhe janë të rrallë ata të cilët e kanë këtë mundësi edhe e kanë këtë privilegje. Kështu që është një begati e Zotit madhërisht. Duke jashtu kësaj, faktikisht ka qenë sebeb që edhe nasihati apo këshilla pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të kthjell edhe të bëj ty që të jesh nga ata të cilët falin namaz. E kjo është do thotë një gjë e mirë për ty dhe të përgëzoj. Çështja tjetër, aspekti i smundjes, inshallah Allah xhallahu ala ja lehtëson edhe me të kalu këtë problem. Kurse sa i përket namazit, neve duhet ta kemi parasysh që në fillim të ligjëratës tham që Allah xhallahu ala kur i ka bë obligimet edhe ndalesat nuk synojnë ata me e ngarku besimtarin apo me shtime me hjek asesi, ato janë lehtësim për të. Tash edhe në namazin kur njeriu është në rrethana të zakonshme, kur s'ka smundje, nuk është nutim, falet ashtu. I fal 5 kohët namazit. Nëse është i smur apo është udhtim dhe ka arsye, atëherë ka lehtësime të namazit të smurit. Pra i ka disa lehtësime. Cilat janë ato lehtësime? Lehtësimi i parë është që bashkimi i namazeve. Pra nëse nuk ka mundësi mi fal 5 kohët e namazit në kohën e tyre, atëherë sabahin e fal në kohën e përcaktuar, drekën dhe kindin mundet me fal prej hyrjes së namazit të drekës deri në namaz të akşamit. Pra ka një kohë shumë mjaft të gjatë. Pastaj akşamin dhe yacin mundet me fal prej akşamit, hyrjes namazit të akşamit deri në kohën e masjacis, do thotë vonë natën. Pra edhe aty është një kohë shumë e gjatë që njeriu nëse ka një problem, ka do thotë një vështirësi, don me pushu, sa ne mundet me pushu e me u zgjue, pastaj edhe me e fal. Dhe kështu nuk i bën të gjitha këto namazën kështu i llogaritës që i ka fal me kohë edhe që nuk i ka vonu. Për arsye se ka arsye edhe 5 kohët namazet kthehen në 3 kohë.
Gjithashtu lehtësim për të është që nëse detyrimisht nuk mundet me u falë, atëherë le t'i falë vetëm farzet. Për shembull dreka me falë 10 rekate sunet e farze, sunetet e fundit, është ndoshta për të e vështirë për shkak të smundjes, atëherë le të falë vetëm farzën 4 rekate, që faktikisht janë 5 minuta deri në 6 mundet me i kry. Edhe dreka ashtu, edhe ikindia, edhe akshami dhe jacia, të gjitha kohët që ashtu le t'i falë vetëm farzet që mos i leje me kalu. Lehtësim tjetër që gjithashtu është më rëndësishme posaçërisht të smurit është çështja e marrjes së abdesit. Zakonisht të smurit kanë vështirësi, nuk mund me lëviz, nuk ka kusht që shërbej, atëherë në këtë rast le të merr tejmum. Duke qenë ashtu në atë, po them kushtimisht smundje, le të merr tejmum ato afër me le të merr tejmumin dhe e fal namazin, nëse s'ka mundësi mu kthy ka kibla falet do thot ka është mundësia e kthen vetëm fytyrën, nëse s'ka mundësi me u fal në kam falet ulur, s'ka mundësi me u fal ulur falet i shtrir, nuk ka mundësi me u fal shtrir falet vetëm me sy. Dhe këto janë do thot lehtësime që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na i ka treguar në hadithe të shumta që janë për të smurit, që s'kan mundësi me u fal, i kanë këto lehtësime. Prandaj le të shfrytëzoj këto lehtësime dhe me lejen e Allahut ati namazi i falet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, nuk ka asnjë besimtar i cili ka falur namaz dhe është fjala këtu për namaz nafile. Për shembull e ka pas tradit me fal namaz duhas vazhdimisht, edhe tash për shkak të smundjes edhe të udhimit s'ka mundësi me fal, ai llogaritet atij sikur ta ketë falur atë namaz, për shkak të thotë të vazhdimësisë. Edhe në këtë kontekst, nëse besimtari ka qenë i kujdesshëm me namazin e tij dhe tash është në situatë smur, s'ka mundësi me nejt në kam, falet ulur, falet shtrir, ai inshallah e ka shpërblimin e njëjtë sikur mu fal në kam. Allahu a'lam. Mirë, shkrim tutje, thotë, a mund t'i falim kaza sunetet e lëna? Tek sunetet ka trajtim të ulemat, a bëhen kaza, nuk bëhen kaza, sikurse farzi, për mos me e shtjellu ma detajisht, them se nëse vërtet një njeri i rrin gati sunetet, domthon i rrin gati aty në 12 rekateve që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që i fal brenda ditës, Allahu xhalla ualla do t'ja ndërtoj një shtëpi në xhenet dhe i rrin gati, ndodh në një rast apo situatë nuk mundet me fal. Për shembull, po e zom si shembull thjesht namazin e drekës 4 mi fal para dreke, thirr ikameti i fal vetëm 2. Pastaj mundet mi fal mas dreke 4. Do mund që mi fal 2 mas dreke, i fal 4 dhe kjo llogaritet. Ose s'ka mujt me i fal për shkak të kohës ose udhimit ose mundet me i fal gjatë ditës që me e kompensu me ba atë 12 rekat. Pra nëse është një njeri që i ka nejt gati sunetem edhe ndodh në një rast të jashtëzakonshëm që mos me e fal, atëre për të nëse e fal bën mirë. E nëse është një njeri që faktikisht i rrin gati farzit e për sunetet, atëre për të nuk ka edhe ndonjë efekt ndoshta bërja kaza, për arsye se ai për mja nis me bë kaza, do të me bë kaza shumë namazën nafile. Allahu a'lam. Mirë, shkojmë tutje, thot pas vdekjes së prindërve të burrit, familjarët na kanë bojkotuar. Çfarë të bëj? Pas vdekjes së prindërve të burrit. Çfarë të bëni? Tash e kam vështirë në me dhënë një përgjigje bëni kështu ose ashtu për shkak se duhet me qenë një arsye pse ka ndodhur ky bojkot. Mundet me qenë keq kuptim, mundet me qenë ndonjë fjalë e rëndë, mundet me qenë ndonjë konflikt i trashëgimisë, po them kushtimisht, arsyet mund me qenë ndryshme. Çka duhet ju me bë është që ta holomontoni problemin. Nëse është problemi i caktuar dhe keni gjetur problemin, atëherë të filloni dhe të shikoni ku është defekti. A është defekti tek ju jeni sill keq, atëherë ta përmirësoni dhe të kërkoni falje. Nëse është defekti tek ata kanë bë ose e kanë qëllimshme, atëherë tentoni me gjetë dikën që ka respekt tek ajo familje, do të ajo familje ka respekt tek ai, ndaj daj ose ndaj hall ose ndaj teze ose ndaj miq ose ndaj dikush që ka personalitet, edhe le të shkoj dhe le ta diskutoj këtë çështje edhe le të mundohet për afrojnë mes juve. Për arsye se në këto rrethana duhet gjithmonë një palë tretë e cila për afron edhe e gjen ku është ajo çështja edhe mundohet me bazë zgjidhje. Pra është problem komunikimi dy palësh kur ka konflikt.
Kur është pala e tretë që ka synim të mirë, mundet me ardhur deri tek parafrimi dhe pajtimi. Mirë, kalojmë tutje. Thot pyetja ime është nëse në namaz të kujtohet se ke ndonjë rrobë të papastër, si me vepru kur të ndodh nëse mundet hoxha ndërmjet të sqaru. Nëse njeriu është duke u fal, edhe i kujtohet se një rrobë ka të papastër, konkretisht, jo sigurt, jo me vezvese. Për arsye se shpesh ndodh vezvesa, mund na me pas të papastër. Jo, kjo nuk ka kurrë efekti. Nëse është i sigurt se është i papastër, nëse është diçka që mundet me e hjek, për shembull mundet me qenë pallto ose mundet me qenë çarap, po them kushtimisht, atëherë duke qenë namaz le të hjek, edhe pse ka një lëvizje, nuk ka dert. Nëse është diçka që duhet ma shumë është në rrobat e fundme, atëherë duhet me e prish namazin dhe me e largu, pastaj edhe me përsërit namazin dhe me fal. Allahu a'lam. Po, shkojmë tutje. Thot, a konsiderohet se ka vrar veten ai njeri që vdes nga shpejtësia në aksident? Nuk mundem me thonë që e ka vrar veten direkt, sikurse vetvrasja që ndodh, po a ka qenë shkaktar që me ardhur deri tek mbytja, mundet me bëj që ja ka bë hizmetin edhe ka gjunah në kët. Po jo direkt sikurse ai që e bën do thot vrasjen ashtiqare. Për arsye se nuk është një paramendim. Ai vozit shpejt, jo për me vrarë veten, vozit shpejt, ndoshta për shkak nxitimit, ndoshta për shkak se ka dëshirë një lloj dëfrimi që e kanë zakonisht të rinj e kështu me radhë, prandaj nuk është synimi i tij vrasja. E kur ka ndodhur vrasja, atëherë i ka bë hizmet kësaj, edhe do të ketë përgjegjësi, po jo përgjegjësinë se e ka vrarë veten. Allahu a'lam. Po, shkojmë tutje. Pyetja vjuese thot, hoxhë nderuar, pas namazit të sabahit lexoj dhikr, po ashtu edhe pas akşamit. Pyetja është, a duhet patjetër të lexohet dhikri pas sabahit apo ka ndonjë orë, për shembull deri në ora 8 apo 9? A është e caktuar? E preferuar është para lindjes diellit me u lexu. Nëse s'ka mundësi, atëherë i lexon edhe në kohën e duhas, nuk prish punë. Mirë. Shkojmë tutje, thot, a lejohet martesa formale për përfitime dokumentash? Kjo është çështje shumë problematik bashkëkohore që e kanë diskutuar ulemat. Them që kjo dakordimi bëhet, pra nuk është martesa e faktikisht, është martesë vetëm në letra. Pra nuk është martesë fizike, pra martesa bëhet vetëm zyrtarisht. Që faktikisht ata nuk janë burrë e gru, është një lloj dëshmie e falsifikume, më thonë kushtimisht, se po pretendon se po të marr për gru, a faktikisht nuk është ajo. Them që ndoshta do të ishte e lejuar vetëm në raste të domosdoshmërisë, kur njerëzit kanë nevojë, edhe është e patjetërsueshme kjo, se përndryshe në rrethana të zakonshme nuk është e drejtë. Mirë, shkojmë tutje, thot, a duhet bërë se sejdë kur ngatrohet renditja e sureve në namaz? Jo, nuk është. Tek hanefit është një qasje që është e urrejtur leximi i sureve jo rend. Për shembull, me lexu kul huwallahin, pastaj kur në rekatën e dytë mos me lexu kul a'udhu birabbil falaq, po me lexu për shembull inna atayna, është e urrejtur. Po nuk ka nevojë me bëse sejdë as tek ata. Po e sakta është që nëse radhitja në mes të sureve nuk është diçka obligative në namaz. Për arsye se ka transmetime që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë leximit në namazin e natës ka ndodhur nganjëherë ka lexu sure, pastaj e ka lexu një sure që ka qenë para asaj surës. Allahu a'lam. Mirë, shkojmë tutje, thotë çfarë shpërblimi ka imami në namaz? Shpërblimi i imamit është se është udhëhesi, dhe faktikisht në islam në hadithe më shumë përmendet përgjegjësia se sa vlera. Se vlera është e nënkuptueshme, për arsye se nuk është punë e vogël ti me udhëhes, prandaj është një privilegje faktikisht që e bën vetëm ai që e ka i plotson kriteret. Pra është një privilegje se udhëhes me grupin dhe e ka atë shpërblimin
për shkak se me fjalët e tij falen edhe të tjerët edhe pasojnë të tjerët, në një formë e ka këtë shpërblim. Po në hadithe është interesante kur flet për imamin edhe daljes imam, më shumë flitet për përgjegjësinë që e ka. Allahu a'lam. Mirë, shkojmë tutje, thot, a mundet hoxha më na fol më shumë për Mehdiun dhe ardhin e tij? Mehdiu është një nga shenjat e kiametit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përmend në hadithet e shumta. Pra është një person që i takon familjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe fillimisht ka më qenë një person i zakonshëm dhe në rrethana të ndryshme ai do të delë dhe do të jetë udhëheqës i muslimanëve në kohën e tij, po fatkeqësisht ajo që ka po du me e potencu, s'po du me përmend ngjarjen e historinë e tij për arsye se ajo mund të lexohet nëpër libra, kemi disa libra që janë shkruajtur për shenjat e kiametit edhe mund me gjetë, po ka shumë keqpërdorime të këtij personaliteti në historinë njerëzore në përgjithësi. Jo vetëm tash, po edhe në të kalumen, është një libër bile e kam lexuar në të kalumen, e ka bë Mehdit në historinë islame. Faktikisht e bën një lloj historiografie të njerëzve që kanë pretenduar se janë Mehdi, që janë Mehdije që ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe ka pas prej tyre njerëz që kanë qenë njerëz me të vërtetë mashtrues, ka pas njerëz që nëpërmjet kësaj kanë tentuar me arritje të pushtetit, ka prej tyre që kanë bërë shtet me këtë pretendim, ka prej tyre që njerëz kanë qenë të smur psikikisht edhe me vezvese shejtanit kanë pretenduar këtë, e kemi do thot natyra të ndryshme që e kanë pretenduar se janë Mehdi, që kanë vdekje tash nuk ekzistojnë. Edhe në kohën bashkëore ka njerëz që pretendojnë këtë formë që filani është Mehdia, unë jam Mehdia e kështu me radhë, prandaj njeriu duhet me pas kujdes në këto pretendime që bëjnë njerëzit, për arsye se nuk është Islami i lidhur vetëm ashtu siç pretendojnë disa me ardhmën e Mehdis kryhet çdo gjë. Ti je i obliguar çështë ka obliguar Allahu i Madhreshëm të ka sqaruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me fal namazin ton, me unajt gati rregulla dhe urdhave që të ka urdhëruar Allahu i Madhreshëm pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, edhe me largu harameve. E nëse vjen deri te paraqitja e Mehdis, atëherë ato janë shenja shumë të qarta, nuk duhesh ti me qenë ai pari që nxiton ose vetëm e përcjell kur po dele çapo bëhet, për shkak se fatkeqësisht shumë prej besimtarëve krejt ardhmërinë e Islamit e ndërlidhin me këtë personalitet që faktikisht nuk është e drejtë dhe nuk është e saktë. Sa njerëz kanë pretenduar edhe sa nuk janë, nuk duhet ato hadithe është shumë e qartë se janë paralajmërime nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po jo me i besu se cili që pretendon ashtu siç po ndodh sot në krejt botën. Allahu a'lam. Mirë, shkojmë tutje, thot, kur je në namaz, të shkon mendja që s'ke abdes, por e di që kam. Por mendja më thot ashtu, një sqarim. Vezves është kjo, nuk duhet marr parasysh hiç, edhe njeri duhet me pas kujdes, për shkak se është tendencë e shejtanit që me destabilizu edhe me ta mas pari nëse ka mundësi me ta prish namazin, me ta prish, nëse jo me shqetësu. Nëse je namaz, je lidh namaz, edhe të vjen dyshimi a kam abdes, a s'kam abdes. Çka dosh me mendu gjatë kësaj kohe kur ke marr abdes deri tash, a ke pas në rast që ke shku në banjë? Jo. A ke ndonjë rast që të kujtohet qartë që ke prish abdesin? Jo. Atëherë ti je në esencë me abdes edhe vazhdo namazin. Përderisa nuk ka ndonjë argument që mundesh mu kap për të. Mos e bë vezvese veten si ka ndodhur qyshe tek për arsye se këto janë do thotë tendencat e shejtanit me ta destabilizu namazin ose spaku me të shqetësu që gjatë faljes mos me arrit përqendrimin. E qartë, shkojmë tutje, thot, a bën t'i ngresim duar gjatë uljes së fundit duke bërë lutje? Është fjala në tehiyat, uljes, po, me shumë gjas. Jo, nuk preferohet me ngrit dur duke qenë brenda namaz. Nëse njeriu e ka ndonjë situatë të rrethanës që do të më bë duan ndaj Allahut të Madhërisht, e ka një situatë më të vështirë sene, atëherë është ajo pra ngritja duarve në kunut që bëhet në namazin e vitrit. Në tehiyat mundesh me bë dua para se me dhënë selam, po jo me ngrit duart, për arsye se nuk ka asnjë transmetim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ngrit duart në këtë vend, edhe pse ka shumë transmetime që ka bë dua të ndryshme pejgamberi sallallahu alajhi wasallam para se me dhënë selam. Pra nuk ka nevojë me ngrit durt, mundesh me bë dua pa ngrit durt. Nëse kry namazin,
Ke dhënë selam, atëherë mund është me ngrit durt edhe me e lut Allahun e Madhërisht. Mirë, kalojmë tutje, thot, a lejohet largimi i macës nga shtëpia pasi i e përkujdesur një kohë të gjatë për ta? Nëse është pak problematike se zakonisht maca nëse është rrit në një familje, edhe nuk është mësu me ushqy vet, me gjetë ushqimin vet, e ka problematike ti me lëshu mas një kohë me lëshu edhe ai me u gjend vet. Nëse e ke për qëllim me lëshu, atëherë mundohesh me lëshu në ndonjë vend që ka ushqim me bollëk, edhe aty e lëshon edhe inshallah nuk ka gjë të keqe. Mirë, shkojmë tutje, thot, si duhet të veproj në një konflikt familjar për shkak të mbulesës? Kjo shumë problematike, me dhoni përgjigje bënja kështu se bënja kështu, për shkak se shumë rrethana ndikojnë që me u vlerësu një situatë problematike edhe natyrën e problemit. Mundet me qenë natyra problemit prindi, mundet me qenë vllau, mundet me qenë nana, mundet me qenë gjithë. Andaj natyra është e ndryshme. Ajo që është e nevojshme është që aktet që i bën një vajzë karshi familjes së tij, posaçi në çështjen e mbulesës duhet t'ju parapri edhe disa gjëra që, siç tham pak më herët, e sensibilizojnë çështjen e mbulesës edhe shamis edhe shumë gjëra tjera në familjen e saj. Kështu që nëse ajo për shembull ka filluar me praktiku islamin dhe familjar të tjerë nuk janë praktikues, atëherë mos filloj menjëherë me kufizimet edhe t'ja u tregoj se kjo s'bën e kështu me radhë, po t'ja u tregoj mirësitë e islamit, arsye pse ka zgjedhur rrugën e islamit, përparësitë që islami ja jep asaj si femër, pra që janë të shumta që mundet me u diskutu, dhe kështu le të futet në bisedë dhe dialog me anëtarët e familjes dhe le të jetë komunikimi logjik edhe i kësaj natyre, dhe me kalimin e kohës pastaj edhe fillojnë me akseptu dhe me pranu vajzën e tyre ashtu siç është. Allahu alem. E qartë, shkojmë tutje, thot, çfarë norme ka gjumi pas sabahut? Tash varet edhe kjo në çfarë rrethana, nëse njerëzit për shembull punojnë dhe nuk i mjafton gjumi posaçërisht gjatë verës tek ne, kur është nata shumë e shkurtë dhe ti nëse qohesh në ora 4 pastaj me ndajt pa gjumë ki me shkum punë e sene, atëherë nuk mund të themi që është diçka e keqe që njeriu merr me pushuçin për shembull në ora 7-8 ka më quhet ka me shkum punë edhe ka me qëndru deri në 4-5 për shkak se nuk është gjumi mjaftueshëm. Nëse është koha e verës dhe ka mundësi me flajt pak më shumë, nata është më e gjatë, atëherë nuk do të ishte mirë mas sabahut me flajt kur njeriu është i mjaftueshëm ka fjetë do thotë mjaftueshëm para sabahut. Prandaj secila rrethon e ka specifikën e vet edhe ashtu duhet trajtohet edhe çështja. Mirë, kalojmë tutje. Pyetja vijuese thot, selam aleikum, gati për çdo namaz të ikindis kam shumë vezvese rreth rekateve. Nuk është që ndodh shumë në namazet e tjera, a ka një domethënie kjo apo çfarë mund të jetë? Jo, nuk ka ndonjë domethënie pse bash namazi ikindis, mundet edhe kësaj vetëm ju bë ves, që unë namazin ikindis gaboj, namazin ikindis nuk jam i sigurt, edhe kjo shfrytëzohet si avantazh tek shejtani që të ndikoj edhe të bëj vezvese më shumë. Edhe tek rekatet e namazit, njëjtë vlen sikurse tek abdesi, njeriu lidhet namazin ja nis mu fal. Nëse i vjen dyshimi a është në rekatin e 3 apo në rekatin e 2, nëse dyshimi është në 2 nivelet, pra është i barabartë, atëherë e merr për bazë atë që është më pak. Nëse dyshimi në rekatin e 2 apo 3, dyshimi është më shumë se është do të thotë në rekatin e 3, atëherë atë e merr për bazë edhe vazhdon namazin. Nëse don me u pastru veten, mundet me bëse sejdë dhe nuk ka nevojë me e shqetësu veten e tij pse po ndodh edhe çysh më ja bëj me u prekupu shumë me kët, për shkak se secilit mundet me i ndodh edhe vepron bazë kësaj që e përmenda pak më herët. Allahu alem. Mirë, shkojmë tutje, thot, a do të kenë mbulesë gratë në xhenet? Nuk ka diçka që do të mbulohen, megjithëse kemi disa transmetime që do të kenë shamia zbukurime, që do t'i kenë nëpër si me thon pjesë të rrobave të jeshis,
po jo se do të jenë mbuluara në përgjithësi. Pra nuk ka transmetim se do të jenë mbuluara. Allahu a'lam. E qartë dhe me gjatë hoq, kjo ishte pyetja e fundit, ne ju falenderojmë që ishit pjesë e emisionit, Allahu ju shpërblet. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, Allahu ju bekoftë edhe juve. Të dashur miq, ishte ky emisioni i sonte Oqeani i Diturisë, shpresoj të keni kaluar çaste të këndshme e të dobishme. Dhe me kaq po e përmbyllim dukuruar gjitha të mira deri në takimet e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natën e mirë.